Do të shkojmë tani përmes një lidhje virtuale, një lidhje me Skype në qytetin e Pogradecit. Do të komunikojmë aty me nënkryetaren e bashkisë së Pogradecit, Entela Gusho. Entela, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit bashkë sot. Faleminderit ty që je bashkuar emisionit ton edhe pamjen e mrekullueshme të liçenit që je duke na ofruar. Në fakt, e dim shumë mirë u bën disa vite në fakt që Pogradeci po tërheq gjithnjë e më shumë turist si vendas ashtu edhe të huaj. Si është ky sezon veror në qytetin e Pogradecit deri në këto momente? Kaq sa kemi kaluar nga çelja e sezonit, nga çelja zyrtare e sezonit e deri tani që po arrim në fundin e muajit korik. Mund të them që është një sezon fantastik, sepse këtë fjalë mund të përdor në këto momente. Kemi një dhëndje të turistëve në Pogradec, kryesisht të turistëve nga Shqipëria dhe sidomos nga vendet e nxehta të Shqipërisë, por kemi një dhëndje të madhe nga turistët e huaj. Siç duket, temperaturat e nxehta ndikojnë që këta turistë preferojnë Pogradecin, vladin, freskin, bukurin, pastërtin, dhe gjithçka që ofron tashia Pogradec për këta pushues dhe për t'i krijuar sa më tepër kushte për pushime sa më komode. Kjo kuptohet e ndërtuar dhe me shumë aktivitete artistike, sportive, që Pogradeci të mos i thjesht një destinacion plazhi, po të jetë një destinacion argëtimi për të gjitha grupet moshe. Në fakt, arsyet janë të shumta pse pushuesit zgjedhin Pogradecin, nga qetësia, nga klima e veçantë, apo edhe nga gjithë aktivitetet që ju keni zhvilluar gjatë kësaj vere. Në fakt, u bën disa vite që ju e keni kthyer në slogan të themi, që për 3 muajt e verës të ketë çdo ditë nga një aktivitet kulturor, artistik, sportiv, pra të gjitha fushave duke aktivizuar të gjitha grup moshat edhe duke dhënë kështu një arsye pse të qëndrojnë vizitorët në qytetin e Pogradecit. Ndalemi tek disa ndoshta më kryesoret që keni zhvilluar gjatë kësaj periudhe, po edhe ato që pritet në vijim. Kjo pse do të vinë turistët tek ne është pikërisht se ne mendojmë për ta. Ne mendojmë që ata kur të vinë, të thonë, ne do vinë përsëri vitin tjetër. Krahasore aktiviteteve të larmishme që kemi, ne kemi edhe disa aktivitete ndërkombëtare. Ne e filluam me festivalin e kukullave Xhinxhifilo, e vazhduam me festivalin e filmit, por njëkohësisht ne kemi edhe aktivitete të ndryshme të sporteve ujore, kampionate të ndryshme, po pse jo ne këtë vit futim dhe kampionatin e shahu, që ishte për herë të parë. Ne dhe nesër kemi dhe maratonën, në cilin dje i para apriu, në falë sot kemi maratonën, dje i para apriu maratona e bebeve, një ngjarje që ndodhet për herë të parë në Shqipëri, ku kjo e një event së cilët morën pjesë të gjitha edhe bebet nga 6 deri në 15 muaj dhe grup moshat e tjera. Kjo është qura dhe me një koncert shumë të bukur festiv, ku të gjithë fëmijët e qendrës kulturore për fëmijë, solën këngë, vallëzime, pra ndjen të gëzuar fëmijët, nanat, prindrit, por pse jo dhe gjyshrit. Pra ishte një aktivitet që u përfshin disa breza dhe krijoi shumë emocion. Ishte në fakt një aktivitet shumë interesant, i ndodhur për herë të parë në Shqipëri. Në fakt na ka ndodhur që përmes rrjeteve sociale të shohim këtë lloj aktivitetesh të zhvilluara anë mbam botës. Por na vjen mirë që kësaj here stafetën e ka marrë Pogradeci duke zhvilluar për herë të parë një maraton për bebe nga 6 deri në 15 muaj, duke u kthyer kështu në një augur i mirë. Të shpresojmë për maratonën Enkelana që do të startojë ditën e sotme, një event i rëndësishëm që vjen për të dytin vit radhazi si bashkëpunim i bashkisë Pogradec me Maraton Albania. Flasim pak pikërisht për maratonën që do të çelet mbrëmjen e sotme në orën 19. A janë marrë të gjitha masat? Çfarë pritet të kemi në këtë edicion të dytë të maratonës Enkelana? Në fakt, bashkia Pogradeci në fillim të muajit korik ka ngritur grupin e punës, kjo me të gjithë aktorët që do të jenë pjesë të kësaj maratone, duke përfshirë dhe policinë dhe rendin, policin rrugore, rendin dhe gjithë të tjerët, për të patur një maraton të suksesshme dhe mos krijojmë të shqetësime me qytetarët. Vërtet do të jetë një ndërprerje të segmentit rrugor, por ne do të përpiqemi të krijojmë një mënyrë të tillë komunikimi dhe me automjetet që të mos krijojnë ato shqetësimet e vitit të kaluar. Ne mund të themi që tani në këto momente janë të regjistruar 600 maratonomist, e ndarë kjo në dy pjesë, në maraton e 10 km, që do përfshi zonën e Drilonit,
dhe maratona 21 kilometrave e cila është lind po gradec. Mund të them që jemi shumë të nderuar që në këtë edicion të kësaj vitit maratonës kemi atleten e mirë njohur korçare Fabina Evro dhe sot vjen dhe Luisa Geta, e cila për ne janë nderi dhe krenaria e Shqipërisë dhe po kaq të nderuar dhe krenarimi dhe ne që kemi ato pjesëmarrje. Të shpresojmë që kjo do të ngelet një aktivitet, një event i rëndësishëm që do të bëhet traditë e përvitshme në qytetin e Pogradecit dhe pas shumë vitesh të themi edicioni 10 i 20 e tjerë me radhë. Duke qenë se ka dhënë efektet e veta edhe vitin e kaluar me pjesëmarrjen e shumë vrapuesve, qoftë profesionist, qoftë amator, të zhvilloi edhe turizmin, ta promovoi atë akoma më shumë përmes sportit. Aq më tepër që mesazhet që jepen përmes kësaj maratone është që të jemi sa më pranë sportit, aktiviteteve sportive, jo vetëm të promovojmë zonat e bukura që kemi në vendin tonë. Ka një diçka se në këtë maraton krahas të rinjve ne kemi regjistruar dhe maratonistë në moshën 70 vjeç. Pra sporti ofron të gjithë moshat. Sporti nuk një moshë. Mjafton të kesh dëshirën dhe pasionin për të bërë një jetë aktive, një jetë të shëndetshme, mund të jesh pranë të gjitha eventeve dhe pa patur parasysh moshën të kënke. Kështu që ne shpresojmë që kjo maraton të jetë vërtet një maraton e suksesshme, të ketë mbres për të gjitha ata që do jenë pjesëmarrës, po dhe të gjitha ata që do të jenë vëzhgues në qytetin tonë, por njëkohësisht është dhe një mesazh që i japim të gjithë të rinjve dhe grupmoshave të tjera që bëjnë një jetë aktive, një jetë shëndetshme, të jenë sa më pranë sportit, sa më pranë ajrit të pastër, dhe kështu mund të kemi një jetë të gjatë, një jetë aktive. Pra është maratona as gati ka dhe një motiv shumë të fuqishëm për të gjithë ata të cilët do të jenë pjesë e kësaj maratone. Mirë, Endela, do t'i rikthejmë edhe njërë shkurtimisht temës së turizmit, duke qënë se kam qënë vetë aty në plazh duke intervistuar qytetarë të ndryshëm, pse kanë zgjedhur Pogradecin, pse pushojnë për të satin vit, vinë në qytetin liqenor për të pushuar dhe më ka ndodhur që të takoj nga qytetet të ndryshme të Shqipërisë, por edhe pushues të huaj. Kryesisht nga janë pushuesit që zgjedhin Pogradecin për të kaluar pushimet e tyre verore, janë ata që zgjedhin pikërisht atë turizmin liqenor dhe preferojnë pikërisht Pogradecin. Por është një diçka, turistët e huaj nuk janë dhe vetëm pjesë e turizmit liqenor, por ata janë dhe të turizmit banor. Sepse shumë prej tyre kanë shprehur interes për të bërë ngjitje në pjesën e malit të Thatë apo në pjesën e malësisë të Mokrës. Kjo falë dhe disa agjensive të cilën ne kemi Discover apo Vizit Pogradec, të cilët janë të impenjuar për të kënaqur sa më tepër këta turistë. Dhe kjo është edhe harmonizuar që krahas hiking që cilën bëjnë ata vizitojnë dhe monumentet e natyrës dhe monumentet kulturore të Pogradecit. Kjo dhe falë disa votimeve të cilët ne kemi bërë së fundi, por dhe njëkohësisht i kemi publikuar dhe në rritet sociale apo në uzabet e tjera, ku ata janë njërë më afër dhe më pranë dhe me mënyrën se si mund të udhëtosh dhe ndaj ata vinë të përgatitur me një informacion të caktuar dhe kërkojnë që të jenë pjesë e këtyre guidave. Pra është një harmoni, dhe është një veçanti për qytetin tonë të kesh plazhin dhe qeni, në kosi të kesh dhe malin, të kesh monumentet e kulturës, të kesh monumentet historike, dhe këto të përshituara në një. Pas në aktivitetet kulturore, them që janë shumë të motivuar të vinë në qytetin tonë. Pra, Pogradeci ofron gjithçka për gjithë ata që duan ta vizitojnë nga klima e mrekullueshme që ofron, nga liçeni, nga malet, pra monumentet e kulturës, kështu që të gjithë ata që nuk kanë vendosur ende le të zgjidhin Pogradecin, po. Kemi dhe kulinarinë, kemi foran. Kemi këta peshkatarë të cilët unë i kam pranë, të cilët servirin peshkun e freskët në përtryezat e të gjithë familjarëve, restoranteve, dhe ku ka gjë më të mirë që një koran i porsazon me liçen të serviret, një koran i freskët, një koran taze, po njëkohësisht dhe i gatuar me mirësi nga anvisat apo nga kuzhinierët e këtyre restoranteve. Por edhe një diçka të fundit, na ofron dhe çmime të pranueshme. Nuk ka në Pogradec nuk ka çmime abuzive, janë çmime të gjitha të pranueshme të gjithë secili me atë buxhetin e tij qoftë modest mund të kalojë pushime të këndshme në qytetin tonë.
Mirë, Entela, të falenderoj për gjithë informacionin që ke ndarë me ne në programin fundjavë. Ju urojmë sezon të mbarë edhe më të begat sa i që kemi kaluar vitin e kaluar dhe sigurisht shumë suksese dhe për maratonën e Enkelana që do të çelet mbrëmjen e sotme. Unë ju falenderoj që gjithmonë jemi bashkë dhe falenderoj të vëkohshëm cilët qëndron pranë po gradecit për të gjitha aktivitetet.